Mirëmëngjes të gjithëve, po nisim kështu lajmet orës 8 në televizionin publik të Kosovës. Për krasi i Kosovës, ish kryeministri i Mbretërisë Bashkuar Tony Blair është rikthyer në Kosovë 25 vjet pas çlirimit. Ai qëndroi në vendin për cilin ka bërë shumë që të ndalet lufta e popullit të Kosovës ta fitojë lirinë. Në një adresim që pati para deputetëve të Kuvendit të Kosovës, Blair tha se nuk është menduar kurrë që ka ndihmuar në çlirimin e Kosovës. Ish kryeministri tha se është për një shtet të fuqishëm, të pavarur dhe sovran dhe të antarësuar në Bashkimin Evropian. Ish kryeministri britanik pati agjent të ngjeshur gjatë së hënës, takoi presidentin, kryeministrin dhe kryeparlamentarin. Në takim me kryetarin e Prishtinës mori qelsin e qytetit dhe u shpall qytetar deri kryeqytetit. E në një takim të përbashkët, ish kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Tony Blair i ka takuar dhe kryetarin e PDK-s, LDK-s dhe AK-s. Kryetari i PDK-s Memri Krasniqi njoftoi se në takim me ish kryeministrin Blair ka shprehur mirënjohjen e përjetshme të popullit të Kosovës për mbështetjen e tij të vazhdueshme, posaçërisht atëherë kur Kosova kishte më së shumti nevojë. E në kuadër të shënimit të çlirimit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti ka bërë thirrje për dokumentim shkencor të dëmeve të kujtesës kolektive të luftës së fundit në Kosovë. Këto komente Kurti i bëri në konferencën shkencore për 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s dhe çlirimit të Kosovës, ndërsa kryetari i Akademisë Mehmet Kraja tha se shekulli 20 bëri dy shtetet tona, ndërkaq shekulli 21 ende nuk e ka thënë fjalën e fundit. Në 146 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, krerët të shtetit e cilësuan kuvendin e asaj kohe si ngjarjen që vendosi fatin për lirinë e kombit shqiptar. Lidhja e Prizrenit ishte organizimi kulmor që për çlirimin e trojeve shqiptare, tha presidenti i Kosovës Vjosa Osmani në shënimin e 146 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Kreu kuvendit Glauko Njufca dhe kryeministri Albin Kurti e cilësuan lidhjen shqiptare të Prizrenit si njërën dër dy ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar. Ky përvjetor i 146 i lidhjes së Prizrenit u organizua nga qendra rajonale trashëgëmisë kulturore, ku me këtë rast u prezantuan veshje tradicionale në shekuj të krahinave të Kosovës. E cimtutje me rastin e 25 vjetorit të çlirimit, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Fondacioni Ibrahim Rugova mbajtën konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi. Në debatin me figurën e Rugovës u vlerësua lart angazhimi dhe largpamësia e ish presidentit të Kosovës. Të pranishëm ishin Massimo D'Alema, ish kryeministër i Italisë, Edi Rama, kryeministër i Shqipërisë, Vincenzo Paglia, presidenti i Akademisë Papanore për jetë nga Vatikani dhe ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeffrey Hovinier. E për luftën në Kosovë kanë raportuar gazetarë vendore ndërkombëtar, e të gjitha këto janë ekspozuar në ish shtëpinë e mallrave Gërmia në Prishtinë. Në këtë ekspozitë që do të qëndrojë e hapur për rreth 4 muaj, qytetarët do ta kuptojnë historinë e erëzakonshme të Kosovës. Si pjesë e kësaj ekspozite, prezantohen rreth 150 kronika televizive të rrjeteve televizive botërore që janë transmetuar me gjirime për Kosovën ndërmjet viteve 1992-1999. Këto reportazhe promovojnë punën e gazetarëve, fotografëve, operatorëve të kamerave dhe përkthyesve, producentëve lokal që punuan në to. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës organizoi ceremoninë për nderimin e punës dhe kontributit të gazetarëve, kameramanëve, fotoreporterëve gjatë periudhës së okupimit. Me këtë rast, AGK u ka ndarë mirënjohje të gjithë atyre që kontribuan për të plasuar në përbot ngjarjet që po ndodhin në Kosovë, që nga vitet 80-ta gjatë luftës së viteve 90 dhe deri pas përfundimit të saj. Kreu i AGK-s Gjemal Regja tha se janë rreth 400 gazetar, kameraman e fotoreporter që raportuan, fotografuan dhe xhiruan pamje për atë që po ndodhte. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë të lajmeve. Për më shumë informacione takojmë në orën 9 deri atëherë, mirupafshim.